Jo, kjo është pikërisht është një gjini që gjini teatrale, e cila nuk është shumë e lëvrueshme në Kosovë. Ka tendenca edhe normalisht ka shfaqje të cilat shkojnë, prekin pak të dance teatri, por nuk qëndrojnë besnik nëse më me quajt deri në fund. Po kjo ka qenë tendenca jam kryesore me pas një lloj gërshetimi ose një shkrirje organike ndërmjet acting, dancing edhe forum teatr. Pra janë tri gjini të shkrira në një. Problemi më i madh ka qenë pikërisht kjo, do të thonë ose problematika më e madhe nëse më me quajt ka qenë pikërisht kjo që me gjetë gjuhët të cilat i rrinë edhe Edlirit, se Edliri është aktori në shfaqje, po është edhe tekst Rap shkruesi. aktori. Me gjetë një gjuhë që edhe ai mundet me përpi edhe me nxjerr më të mirën, po në njëjtën kohë Pas me ka gjetë përshtat për vete. jo, edhe unë me u përshtat në acting. Së unë jam dancer edhe koreograf, pra ai është aktor, edhe kjo gjetja e gjuhës të përbashkët, që me pas një shkrirje organike, gjithë A shka, vazhdosh me ka qenë qenë me koordinim vështira. ju me vete gjatë tërkohës, po mendoj gjatë. Pa tjetër, pa tjetër. Me acting është marrë më shumë Edliri, e unë jam marrë me dancing më shumë, pas taj e gjuhën, stilin, e shfaqen se kemi përcaktua ashtu që me qenë bashkë edhe besoj që e kemi dalë, normal kjo është pak edhe work in progress, e do tani marrim prapë si shfaqje, do ta pasunojmë, nashta edhe ta rrisim, ta shofim. Po.